S'e di sa është normale me shku deri në këtë pikë, pa marrë parasysh. Vjosën e dim tonë që e don krejt bota, nashta. Edhe me ardhë puna, mu shkatru, që dy vjet pa kurrfar arsye. Nuk jam pro asnjonës parti, të jemi të qartë, po s'është normale. Me shku në zgjedhje prap, s'e di sa është normal. Qato, qato fonde që shpenzohen te qekjo pjesë, nashta është ma mirë me shku te shkollimet ose te spitalet që nuk ka kurgjo. Si e nderume? Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë në përgjithësi. E disponim mirë po më dukesh. Mirë, mirë. Kuvendi u shpërbë sot, Vjosa Osmani, domethënë, e ka shpërbërë kuvendin. Qysh e pa këto që në fund nuk u mandatu, domethënë, nga Albin Kurti, Vjosa Osmani, po Konjufca. S'e di sa është normale me shku deri në këtë pikë, pa marrë parasysh. Vjosën e dim tonë që e don krejt bota, nashta. Edhe në këto kushte, përgjithësi, po flas, me ardhë puna, mu shkatru, që dy vjet, pa kurrfar arsye. Kështu që s'di çka me thonë, për keq është keq shumë, jashtëzakonisht shumë. A ka bo mirë me këtë veprim Albin Kurti? Jo, në asnjë mënyrë, pavarësisht votave që i ka marrë, nuk e di, a duhet gjithmonë veç vetë, veç vetë. Nuk jam pro asnjonës parti, të jemi të qartë, po s'është normale. Populli po vun shumë, pavarësisht. Ka njerëz që s'kanë bukë me hongër nashta. E kjo sa është normale, nuk kemi shtet. As rrugë s'ka tamon qysh duhet, as nuk funksionon kurgjo. Ka shumë njerëz që janë met pa punë, tu prit kur bëhet shteti. Dalin kafeve, s'është normale. S'ka shka me punu, se s'ki shtet. Atëherë populli, pavarësisht është e tmerrshme. A mendon që Vjosa Osmani duhet votohet nga populli? Kaloi në zgjedhje, domethënë, përmes votimit të popullit? Uh, patjetër që po, unë besoj. A mendon që ka me pas një rivale të madhe shumë Albin Kurti? Nuk e di, nuk e di. Për aty nuk e di. Si e sheh ti? Uh, S'muj me thonë kurgjo, se jo që shumë po mirrna me debate, se jemi lodhë me parti, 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 ku ta di, jo kjo, jo ajo, kështu që me shku në zgjedhje prap, s'e di sa është normal. Qato, qato fonde që shpenzohen te qekjo pjesë, nashta është ma mirë me shku te shkollimet ose te spitalet që nuk ka kurgjo, Asnjë sen elementar nuk është. Sa është normale. A e pa veprimet e fundit të Albin Kurtit me Vjosa Osmanin? Jo, nuk i pash, nuk i pash. Që nuk e zgjati dorën e po pe... Jo, atë pjesë nuk e pash, sot e pash se më interesoi kur po. dul Vjosa me qatë deklaratë dhe kështu që s'e di sa është normal. Me ardhë puna populli me dalë, kështu që dy vjet, zgjedhje, zgjedhje, zgjedhje. Për 5 vite, si ka qenë, domethënë, si ka qenë presidentja? Ë, uh, them drejtën, nuk jam hiç aq në qatë pjesë, po përderisa po bon zgjedhje çdo 5 vjet sa është normal. Çdo 5 vjet, më fal se 4 vite. Çdo 4 vjet është normal veç me ardhë puna për 2 vjet me bo 4 parë zgjedhje, a janë konë qashtu? Kështu që. Mesazhi juaj për fund të kësaj bisede? Mesazhi, Zoti na ndihmoftë s'po di tjetër. Që kjo është? S'ki. Nuk po pajtohem kurrqysh veç. Nuk është normal. Inshallah një ditë po bëhet mirë, po ndalemi me zgjedhje. Po besoj, po besoj. Unë po shumë dorë një ditë mbarë, faleminderit shumë.